Të gjithë urojmë që viti i ri të jetë sa më pozitiv dhe për këtë shumica i vendosin qëllime vetes. Por për ata që besojnë te profecit do sillim disa parashikime të bëra për 2023-in nga astrologu dhe profeti francez i shekullit të 16, Nostradamus. Kush ishte Nostradamus? Michel de Nostradamus, i njohur më mirë si Nostradamus, ishte një mjek, astrolog dhe profet francez i shekullit të 16. Ai lindi në vitin 1503 në qytetin Saint-Rémy-de-Provence në Francën jugore dhe mori një arsim klasik në latinisht dhe greqisht. Pas përfundimit të studimeve, Nostradamus punoi si mjek, duke trajtuar viktimat e murtajës dhe duke botuar disa libra me tema mjekësore. Përveç punës së tij si mjek, Nostradamus ishte interesuar dhe për astrologjinë dhe okultizmin. Ai filloi të botoi një sër profecish në formën e katrajineve poetike. Këto profeci, të cilat u mbledhën në një libër të quajtur Les Profecies, u shkruan në një stil të fshehtë dhe të errët që i bënte të vështira për të kuptuar. Pavarësisht kësaj, libri u bë i njohur dhe Nostradamus fitoi një ndjekje të njerëzve që besonin se ai kishte aftësitë për të parashikuar ngjarje të ardhshme. Profecitë e Nostradamus mbulon një gamë të gjerë temash duke përfshirë luftrat, revolucionet, fatkeqësitë natyrore dhe fundin e botës. Shumë nga parashikimet e tij janë të paqarta dhe të hapura për interpretim, dhe nuk është e lehtë të verifikosh saktësinë e profecive të tij. Megjithatë, disa njerëz besojnë se Nostradamus ishte në gjendje të parashikonte ngjarjet dhe revolucionet botërore, dhe parashikimet e tij kanë qenë subjekt i shumë agjepses dhe spekulimeve gjatë viteve. Nostradamus vdiq në 1566, por reputacioni i tij si profet ka vazhduar të rritet me kalimin e viteve. Pavarësisht mungesës së provave të qarta për të mbështetur saktësinë e parashikimeve të tij, shumë njerëz vazhdojnë të besojnë aftësinë e tij dhe të kërkojnë profecitë e tij si një mënyrë për të kuptuar të ardhmen. Parashikimet për vitin 2023. Drita në Mars do të fiket. Antikrishti së shpejti ia zgjeson të tre. Lufta e tij do të zgjas 27 vjet. Të pafet janë të vdekur, robër ose të internuar. Toka do të mbulohet me gjak, ku foma njerëzish, ujë dhe breshër të kuq. New York Post raportoi se ky parashikim mund të lidhet me Vladimir Putin përmes një shkrimi gazete amerikane. Përpiqet të bëjë çmos për të lidhur ngjarjet globale me fjalët e Nostradamus. Ndër parashikimet më të çuditshme të Nostradamusit është drita në Mars që do të fiket. Disa kanë sugjeruar se kjo do të thotë se një mision marsian do të dështojë, në vend që Nostradamus të parashikojë ekzistencën e marsianëve, një rjet energjie në planetin e kuq ose një ndërprerje në Mars. Një ndërtesë mbretërore goditur nga një asteroid dhe përfshirë nga flakët. Disa botime raportuan se Nostradamus parashikoi që pallati i Buckingham do të goditet nga një asteroid dhe do të diqet në flak. Ai pasazh, i shkruar shumë kohë përpara se të ndërtohej pallati Buckingham, i referohet vetëm një zjarri qellor që përfshin një ndërtesë mbretërore, pra asnjë referencë drejtpërdrejt për familjen mbretërore britanike. Një pasazh tjetër tregon se çmimet e ushqimeve rriten aq shumë sa njerëzit përfundojnë duke ngrënë njëri tjetrin. Mjalti do të kushtojë më shumë se dylli i qeririt. Çmimi i grurit do të jetë aq i lartë sa njeriu do të shtyhet të hajë fqinjin e tij në dëshpërim. Ky parashikim ka qenë i vlefshëm edhe vitin e kaluar, por nuk ka ndodhur. Le të shpresojmë që kjo të mos ndodhë as në vitin 2023. Në fund të fundit, çfarë parashikoi në të vërtetë Nostradamus? Si zakonisht, përgjigja është një asgjë e madhe. Sa të sakta janë parashikimet e tij? Ata që kanë lexuar mjaft pasazhe nga Nostradamus do ta dinë tashmë se francezi ishte mjaft i mirë në vizion, domethënë konceptimin e disa parashikimeve që mund të lidhen me ngjarje të ndryshme globale, pasi ato do të kenë ndodhur tashmë. Nostradamus nuk ishte në gjendje të parashikonte shkatërimin dhe vuajtjen që njëri i quajtur Putin do të sjellë në vitin 2022, për një arsye shumë themelore dhe të dukshme. E ardhmja nuk mund të parashikohet. Megjithatë, Nostradamus ofroi vetëm disa profeci të turbullta në lidhje me një person që nxit luftën dhe disa mund të arrijnë në përfundimin se ai i referohej Putinit. Për shembull, shumë njerëz besojnë se një varg tjetër parashikoi shfaqjen e Adolf Hitlerit, një i ri vogël i lindur në varfëri, do të magjefs një tubim të madh me kalimin e tij nga thellësia e Evropës Perëndimore dhe populariteti i tij do të përhapet në mbretëritë e lindjes.